Shkodrës do i kthehet sahati një nga simbolikat e qytetit e vendosur një pallat gjashtëkatësh në një kull të vogël por që prej vitesh nuk është funksionale. Gjatë verifikimit të zgjedhur dhe mekanizmi i orës mbi 120 vjeçare në kullën e vogël ngritur engas mbi pallatin gjashtëkatësh në qendër të qytetit ku ndodhet sahati i Shkodrës, mekanizmi shtrëruar nga familja Shkodranë Kurraj për 33 vjet pas rrezimit të komunizmit. Para disa muajve hasme në interesin e Bashkisë Shkodër dhe të kryetarit të bashkisë i cili kërkoi të marrej objekti, të ulej dhe të muzealizoj dhe restaurohi. Në rastin konkret unë kam bërë etapat e mirëmbajtjes, kam hekat e pluhnin e kohës, ndryshkun e kohës dhe mundu në mënyrë mekanike që të paktën të vend vizi pa këta ingrenazhet. Është në objektet e rralla në Shqipni. Shumë nga këta mekanizma janë zhduk në periudhën e tranzicionit dhe ky duhet jetë një nga të vetmit. Bëhet fjalët, siç përmendët edhe në botim ose nga diskutimet në vazhdim që duhet jetë një nga mekanizmat e orëve që kanë kënë në Shkodër, siç është sahat kulla e Kalas, sahati i Qarkut ose i një nga kampanjeleve të Shkodrës. Objekti është i rujtën, familjet e kanë rujt atje në katin e gjasht dhe ne kena të sjallun ditë të sot me një objekt që ka një lloj vlere jo vetëm historike por edhe simbolike. Atë më shumë e kena rujt për mos me na hykush, nuk du gjatë jetër vetëm atë sahat, se kur shikoja që kaloni njerës këshu dhe këtheni kokën kështu, mua se kur më pikonte. Pikon të shpirt, si mërë një sahat mërë s'ka gjë, një sahat mërë. Më vjen mirë shumë që janë kujtu për me restauru një orë të viteve 1900-1810 të orës që kena pas, ka pas shumë prej këtyne orëve të kullave ma mirë me thanë. Ashtë një knesi shumë e veçantë, e jemi jam e fjallë që të shërbe edhe i herë, mazët, Daviteve, qytetit Shkodrës, me këtë objekt, me rastarimin edhe mirëmajtin e orës të këti qytetit. Para ardhjes demokracisë, sahati i Shkodrës i vendosën mbi pallatin gjashtëkatësh, i vetëm funksiononte, po ishte kthyer edhe në pikë referimi për Shkodranët, por prej vitesh nuk funksiononte, ndërkohë mekanizmi do të bëhet pjesë e fundit e muzeut të qytetit.